Top 20 Christian Songs. 20 hitet më të mira të muzikës së krishterë vijnë për ju çdo fundjavë në valët e Radio Emanuel. Top 20. Dëgjo muzikë, jeto një jetë me frymësim. Rikthehemi në studio me njërë mbas hapësirës së parë muzikore dhe në këto moment është bashkuar me mua e ftuara për sot Ruana Hyska, drejtoreshe e çerdheve shtetërore në qytetin tonë, në qytetin e Korçës. Përshëndetje, mirë se ke erdhur. Përshëndetje. Kënaqësi të jemi së bashku në ditën e sotme mbi të gjitha. Për të folur jo vetëm për çerdhet, për mënyrën se si ato funksionojnë edhe në drejtimin tënd së fundmit në një pozicion të ri, duke drejtuar çerdhet në qytetin e Korçës, por mbi të gjitha edhe në kuadër të ditës së sotme 1 qershorit. Prandaj si e pritet së pari emërimi si drejtoreshe e çerdheve në Korçë dhe cilat janë prioritetet tuaja të para në këtë detyrë? Në radhë të parë, sot desha të përshëndesja të gjithë fëmijët mbar botës. Ta gëzojnë këtë ditë të 1 qershorit, që është dita e tyre, qofshin gjithmonë të qeshur dhe të lumtur, pasi janë qenia më e bukur dhe më e pafajshme në botë. Vërtet janë të brisht edhe të falin një dashuri të çiltër ashtu sikurse vetëm fëmijët dinë ta përcjellin. Sot zemrat tona rahin më fort sepse protagonistët më të mirë dhe më të mrekullueshëm janë ata, të cilët na i mbushin ditën me shumë dashuri, me shumë sinqeritet dhe me atë çiltërsinë e tyre. Ashtu sikurse dinë fëmijët. Patjetër unë edhe sot teksa solla vajzën në çerdhe, pash që ambientet ishin dekoruar, ishin zbukuruar dhe pavarësisht se ata janë të vegjël, e kuptojnë shumë mirë se vëmendja është tek ta, kuptojnë dashurinë, kujdesin dhe gjithçka që ju përcillet, edhe në ditë të tilla festive. Pa diskutim. Dhe këtë dua ta sqaroj gjatë pyetjes që më bëre. Emërimin tim e kam pritur me shumë përgjegjësi. Nuk e fsheh edhe me shumë emocion. Pasi puna me fëmijët, përveç se është një pasion, për mua është edhe një mision. Që të punosh me fëmijët është një punë sa e bukur por dhe e vështirë. Vërtet. Duhet të futesh thellë në botën e tyre, që të kuptosh ato dëshirat e tyre, çiltërsinë e tyre, që të krijosh një ambient sa më të ngrohtë që fëmijët të vinë me dëshirë në ambientet e çerdhes. Cilat janë prioritetet tuaja të para në këtë detyrë? Prioriteti im kryesor për mua është që çdo fëmijë të vijë me dëshirë në çerdhe, të ndihet i sigurt në ambientet e çerdhes. Patjetër, sepse aty ata kalojnë një pjesë të konsiderueshme të ditës edhe ka nevojë që të ndjejnë atë ambient të tyre në mënyrë që të ndjehen mirë, të kalojnë bukur me njëri tjetrin. Përtej atyre sfidave që patjetër, në momentin që një fëmijë vjen me dëshirë, ti ja ke arritur qëllimin që nga pjesa e stafit, të kujdestarëve, të edukatorëve, dhe në momentin që fëmia vjen me dëshirë, ti thua që pak a shumë e ke realizuar atë ambientin ku ata të vinë me qejf, të ndjehen të sigurt, të ndjehen të lumtur emocionalisht. Shumë e rëndësishme. Duke parë edhe rritjen e kërkesave për regjistrim, ai kanë sot çerdhet shtetërore kapacitetet e nevojshme për të përballuar ndoshta dhe fluksin e fëmijëve të cilat janë ndoshta disa nga sfidat më konkrete që ju keni hasur përgjatë këtyre muajve në këtë drejtim. Kërkesat janë rritur ndjeshëm dhe kjo tregon besimin e madh që prindrit kanë ndaj çerdheve shtetërore. Kjo do të thotë që sa po vjen dhe numri rritet ndjeshëm. Nuk mund të them që nuk po përballem me sfida. Që në fillim shikoj kapacitetin e numrit të fëmijëve dhe duke e krahasuar me ambientin. Po, patjetër. Nga që kërkesat sa po vinë dhe rriten ndjeshëm, mbetesh në një moment stopon se thua edhe dëshirën e prindërve do që ta plotësosh, që fëmijët të marrin shërbimin e duhur, të vinë të gjithë në çerdhe, por në një moment mbetesh se kapaciteti i çerdhes është i kufizuar ai sa ç'është, nuk mund të është e vërtet. Të shtohen sepse ambientet ato janë. Jo pa qëllim, para 3-4 ditësh ne kemi bërë një takim me gjithë drejtoreshat e kopsheve, që fëmijët në momentin që mbushin 3 vjeç të largohen
në Kopësht. Dhe duke bërë këtë punë në zinxhir me kopshtet, atëherë dhe vendi i fëmijëve të moshës 1 deri në 3 vjeç fillon edhe është më ka më hapësirë për t'i regjistruar fëmijët. Edhe kërkesat e prindërve padyshim që plotësohen, merren parasysh. Absolutisht. Me që mu dha mundësia, duhet të përshëndes dhe të gjitha drejtoreshat e kopsheve që po bëjmë një punë shumë i nevojshëm ky bashkëpunim patjetër, sepse puna shkon zinxhir. Në momentin që puna shkon zinxhir, atëherë të gjithë fëmijët marrin shërbimin e duhur. Ndoshta për gjithë prindërit që janë duke na ndjekur, pavarësisht nëse fëmia i tyre mbush 3 vjeç në mes të vitit akademik, ai patjetër që duhet të shkojë në ambientet e kopshteve. Edhe për shkak të hapësirës, por edhe për shkak sepse fëmia në atë moshë kërkon bashkëmoshëtarët e vet, aktivitetet që i përshtaten moshës së vet. Ne punojmë çdo ditë për të përballuar këtë fluks, padyshim, si dhe për të ruajtur cilësinë e shërbimit. Synimi ynë është që çdo fëmijë të marrë kujdesin dhe vëmendjen që meriton. Kjo është kryesore për ne si mua, si drejtuese dhe për stafin. Për gjithë stafin, po. Nga eksperienca juaj, unë përmenda pak më parë, keni një eksperiencë të gjatë në punë me fëmijët, cilat mendoni që janë nevojat më të rëndësishme në edukimin e moshës së hershme, në kohën në të cilën e jetojmë, në realitetin tonë. Tani, që në moshën e hershme, fëmijët kanë nevojë mbi të gjitha për dashuri. Siguria emocionale, komunikimi, edukimi në çerdhe nuk është vetëm kujdesi fizik, por dhe zhvillimi emocional i fëmijës. Është shumë i rëndësishme që fëmijët të bashkëpunojnë në ambientet e çerdhes. Ata shprehin nëpërmjet ardhjes në çerdhe, ata shprehin emocionet e tyre, zhvillojnë vetbesimin dhe në një farë mënyre ata mësojnë dhe pavarësinë e tyre që për të ecur në hapat e mëtejshme të jetës së tyre. Si ndodh kjo? Nëpërmjet aktiviteteve të ndryshme që zhvilloni, nëpërmjet lojrave apo? Patjetër. Fëmia kur nëpërmjet lojës, nëpërmjet muzikës, nëpërmjet veprimtarive të punës në grup, fëmijët duke punuar në grup, e kanë më të lehtë pjesën e socializimit, aty mësojnë të komunikojnë me njëri tjetrin, të bashkëpunojnë, edhe në një farë mënyre edhe bashkjetojnë, se është edhe pjesa e gjumit. Një pjesë të rëndësishme, qoftë nga ushqyerja, por edhe gjumi që ata patjetër bëjnë. Ne do të vazhdojmë bisedën tonë në studio, do të shkëputemi shumë shkurtimisht për të ndjekur një hapësirë muzikore dhe do të rikthehemi për të ndarë më tepër nga përditshmëria e fëmijëve në çerdhe, por edhe nga ato momentet që ndoshta ju si drejtuese në këtë rast edhe ju sfidojnë edhe keni nevojë për bashkëpunimin e vazhdueshëm të prindërve, që janë aktorët kryesor, por edhe të stafit, të mësuesve dhe edukatorëve që punojnë dhe investojnë aty. Por në këtë moment e mi quftoj të ndiqni këngën Kjo botë kërkon për një aro nga Gloria Nure. Rikthehemi së bashku vetëm pas pak në studio. Kjo botë kërkon për një ero sot, por më të madhin njohim ne, i plot fuqish mi mbret mi mbretët. Sondimtari kombeve, i cili mori trajt shërptori, dhe vdi që ne të gjejmë shpëti. Ne shpalim qartë, thërasim meset lartë, ai është kampioni, fitimtar. Ne shpalim qartë, thërasim meset lartë, ai është kampioni, fitimtar. I
Jezusi ne s'kemi frikë më. Djalli ikën para ti, drita e ti do shdrisë mbi kombe, me shtatresi e do të vi, ne shpalim qartë, thërasim mesat lartë, ai është kampioni, fitimtar, ne shpalim qartë, thërasim mesat lartë, ai është kampioni, fitimtar. Rikthehemi sërish në studio, vazhdojmë të jemi miq së bashku drejt për së drejti në valët e Radio Manuel në programin Music Plus. Në ditën e sotme jam duke zhvilluar një bisedë shumë të veçantë me drejtoreshën e çerdheve shtetërore në qytetin e Korçës dhe dua të ndalem tek një pjesë shumë e rëndësishme, sikurse janë prindrit. Shumë prindër përballen me atë dilemën mes kujdesit në çerdhe dhe rritjes së fëmijës, ndoshta nga gjyshërit apo edhe familjarët e tyre. Si e shihni ju ndikimin që ka secila prej këtyre formave në zhvillimin social dhe emocional të fëmijës? Dhe çfarë do të këshillojmë tepër për prindrit? Pa diskutim që të dyja kanë vlerën e tyre dhe janë të rëndësishme për fëmijën. Kujdesi nga gjyshrit sjell ngrohtësi emocionale, sjell përkushtim, sjell lidhje të forta gjysh nip ose gjysh bes. Dhe arrin atje në një pikë që gjyshrit bëhen pak skeptik, desha të thosha, se e mbajmë vetë fëmijët dhe nuk i çojmë në çerdhe. Por unë do të thoja prindërve dhe gjyshërve bashkë, kush më dëgjon tani në këto momente, që vërtet nëna, gjyshi, mami, babi u japin atë ngrohtësinë, atë lidhjen emocionale fëmijëve, por duhet kuptojnë që çerdhja u jep atë mundësinë që fëmijët të socializohen, i mëson të punojnë në grup, gjithashtu e mëson fëmijën, siç e thash edhe më përpara, të jetë sa më i pavarur për veten e vet dhe në hapat që ai do vazhdoj me radhë në kopësht, në shkollë dhe në gjithë jetën e tij. Dhe unë them që nëse kemi një bashkëpunim çerdhe dhe prindër, atëherë bashkëpunimi do jetë më i shëndetshëm dhe pavarësisht formës së kujdesit, krijohet ajo balanca më e mirë për zhvillimin emocional të fëmijës. Edhe unë nuk mund të mos jap edhe një mendim timi në këtë rast, duke qenë se jam përballur ndoshta me këtë dilemë, vajzat e mia të rriten me gjyshërit apo në çerdhe, dhe i kam provuar të dyja dhe mendoj që është një ndër zgjidhjet më të mira që fëmia të shkojë në çerdhe, sepse patjetër kohën e bukur, argëtuese, me shumë dashuri, me shumë kujdes do ta kalojmë patjetër për gjatë pjesës tjetër të ditës me gjyshërit, nëse ata i kanë afër, edhe kjo nuk do t'ju mungoj, por është shumë e rëndësishme të jenë në një ambient përtej shtëpisë, përtej asaj zonës të komfortit që ata mund të ndjejnë, sikurse mund të jetë ambienti i shtëpisë me familjarët e tyre me gjyshërit. Dhe sot është vërtet për të ardhur keq që fëmijët që rriten me nën me gjysh janë gjatë gjithë kohës duke qëndruar para televizionit ose me telefonat në duar. Gjë që kjo ndikon shumë për keq në zhvillimin emocional të fëmijës. Është shumë e vërtet kjo. Pa dashur gjykojmë, ndoshta ndonjëherë edhe ne si prindër bëjmë atë zgjedhjen e gabuar, edhe për faktin që në një moment përgjatë ditës i lëm fëmijët me telefona, me tablet, përballë ekraneve digjitale, gjë që sidomos në moshën e tyre, kur ata duhet jenë në ambientet e çerdhës, nuk është as pak e këshillueshme. Me që u prek edhe kjo temë, mund të isha të flisnja pak më gjerë, pasi unë jam e specializuar edhe në pjesën e fëmijëve të spektrit të autizmit, dhe më vjen mirë që sot ta prek këtë temë.
dhe dua t'u bëj një thirrje të gjitha nënave, baballarëve, gjyshërve, që sa më larg televizionit dhe telefonat të fëmijës. Se çfarë ndodh? Në momentin që fëmijët rinë gjatë gjithë kohës në ambientet me nënën, me gjyshin, pranë televizionit, pranë tabletave, fëmia shkurton komplet vëmendjen. Ai nuk ka interes as për prindrit, as për gjyshin, as për shokët e vet, as për lojrat, qoftë edhe të dalë në ambiente të luaj me shokët e tij. Kështu që ja u këshilloj dhe them me zë të fortë që fëmijët, çerdhja është ajo dera kryesore ku fëmijët hedhin hapat e tyre, mësojnë të zhvillohen si emocionalisht, të zhvillojnë pjesën e komunikimit, pjesën e bashkëveprimit me moshatarët e tyre, gjë që të bëhen më të pavarur edhe për ato nevojat e vogla që mund të plotësojnë për veten e tyre. U mëson edhe pavarësinë e tyre. Unë shoh shumë raste në Çerdhe gjatë kësaj periudhe që unë kam qenë aty, pa vendosur asnjë lloj diagnoze, se nuk mund të vendosësh diagnozë pa u mbledhur një grup multidisiplinar, por shoh te disa fëmijë nga mbajtja e tepërt e telefonit që u është shkurtuar vëmendja komplet. Nuk kanë interes të marrin as lodrat me të cilët luajnë moshatarët e tyre. Nuk kanë interes të bashkohen të luajnë në grup. Dhe kjo më lë vërtet për të dëshiruar. Jam përpjekur me një pjesë të prindërve, i kam thirrur pavarësisht se ne kemi dhe psikolog në pranë Çerdhes. Por nga që këtë punë kam bërë me shumë dashuri dhe me shumë pasion, kam marrë përsipër më shumë atë pjesën detyrim moral, si mund të ta them, që e ndjej që unë duhet t'ja transmetoj prindrit. Pastaj nëse prindri më mirë kupton, aq më mirë për të. Pastaj nëse ai nuk ka patjetër. Dhe kam patur disa raste që shumë prindër më kanë mirë kuptuar dhe u kanë dhënë ndihmën e duhur fëmijëve se ndodh diçka, sa më shpejt ta kapësh një fëmijë që ka këto problematika, aq më e shpejt është ecuria e tyre. Edhe rezultatet do të jenë patjetër shumë më shpejt. Edhe meqense e prekët këtë temë, përfshirja e fëmijëve me nevoja të veçanta mbetet ndoshta një temë shumë e rëndësishme, sa të përgatitura janë Çerdhet shtetërore për të ofruar mbështetje, por dhe integrim të barabartë për këta fëmijë. Nuk e di nëse ju keni pasur ndonjë rast specifik apo jo. Po pra, unë jo pa qëllim, po i specifikoj rastet. Dhe nuk kemi, domethënë, në ambientet e Çerdhes ne nuk kemi hezitime që të themi nuk e pranojmë fëmijën se ka problematika të kësaj lloji natyre. Pavarësisht se mësues mbështetës akoma nuk është vendosur për Çerdhet, është duke punuar për të vendosur që të kenë ashtu siç janë në përkopshte dhe në përshkolla. Deri në këto momente ne i kemi mbuluar vetë me stafin dhe me që më jepet mundësia ti përshëndes dhe të gjitha kujdestarët dhe edukatorët që bëjnë një punë të palodhshme, të mrekullueshme vërtet. Se që të punosh me fëmijët, thash dhe më përpara, shumë punë e bukur, por edhe e lodhshme, se duhet të futesh në botën e gjithë secilit për të kuptuar ato nevojat që ata duan. Le të mos harrojmë pastaj se cili vjen nga backgrounde të ndryshme, se cila familje ka metodat e veta për mënyrën se si i orienton edhe i edukon. Megjithatë, ne përpiqemi që të bëjmë një punë sa më të mirë që fëmijët të marrin atë shërbimin e duhur dhe kujdesin e duhur nga të gjithë stafi i Çerdhes. Si mendoni, sa i rëndësishëm është bashkëpunimi mes edukatorëve dhe familjes për krijimin e një mjedisi patjetër më të shëndetshëm, më të sigurt për zhvillimin e fëmijëve në aspektin emocional dhe jo vetëm. Është shumë i rëndësishëm. Dhe si mendoni ta zhvilloni gjithmonë edhe më tepër? Në momentin që ne kemi një bashkëpunim me prindrin, atëherë dhe zhvillimi emocional i fëmijës ecën në një mënyrë perfekte. Ne që në hapat e parë, domethënë që në sjelljen e fëmijës në mëngjes, edukatorja takohet me prindrin, bëhet filtri i fëmijës, pyetet nëse fëmia ka temperaturë, si ka kaluar fëmia gjatë mbrëmjes edhe natës, nëse ka patur ndonjë shqetësim apo jo. Do me thënë që këtu fillon bashkëpunimi me prindër.
neve kemi një rregull në çerdhe që fëmijët me gjendje gripale, me temperaturë nuk pranohen në çerdhe. Si për fëmijën që duhet të jetë në regjim shtrati, ashtu edhe për të mbrojtur të fëmijët e tjerë, se pa diskutim janë virozat dhe duhet që të kujdesemi për të gjithë fëmijët në ambientin e çerdhes. Dhe në momentin që ne kemi një bashkëpunim të sinqert, doja të thoja me prindrin, atëherë çdo gjë ecën për bukurinë në çerdhe. Është shumë e rëndësishme kjo, patjetër, sepse në fund të fundit është shumë e nevojshme për të mbrojtur, për të ruajtur edhe gjithë fëmijët e tjerë të cilët frekuentojnë çerdhet. E di që ndoshta ndonjëherë kjo është sfiduese, e vështirë për prindrit, por mbi gjitha ne duhet jemi të rritur, duhet jemi të ndërgjegjshëm për mënyrën se si. Patjetër, pasi çerdhja nuk është vetëm një vend kujdesi, por ajo është edhe një hapësirë ku fëmijët mësojnë të bashkëjetojnë me njëri tjetrin. Ne do të kemi një tjetër shkëputje shumë të shkurtër muzikore, rikthehemi vetëm pas pak për të folur edhe më tepër, qoftë edhe duke ju referuar ditës së sotme, ndoshta ndonjë aktivitet special që ju keni organizuar për fëmijët që frekuentojnë çerdhet shtetërore këtu në qytetin e Korçës, por në këtë moment e miq ju ftoj të ndiqni këngën Këtë dëshirën kam nga Çemi Denisa. Dëshirën kam të nderoj, Zotun me gjithë zemër të adhuroj, çdo gjë brenda meje të jep lavdi, gjithçka është në ty. Zotun zemrën të jap shpirtin ti. Unë veç për ty jetoj, dhe çdo frymë që unë marr, çdo moment që jetoj, sot ti ke pjesë tek unë. Rikthehemi sërish në studio miq edhe dua të ndalem sërish tek teknologjia. Ju e preket pak më sipër, por jetojmë në një kohë kur teknologjia duket se po ndikon gjithmonë edhe më tepër tek të gjithë brezat, në këtë rast edhe tek më të vegjëlit. Si mund të ruhet balanca mes përdorimit të ekraneve dhe aktiviteteve edukative tradicionale në ambientet e çerdhes? Në çerdhe pothuajse nuk vendoset fare pjesa e televizionit. Fëmijët vinë që në mëngjes, në
8:30 mëngjesi, fillojnë me ato procedurat e rutinën e ditës, pastrohen për të treguar një kujdes të higjienës të fëmijëve dhe pastaj fillojnë aktivitete të ndryshme sipas grup moshave. Në orën 11:30 bëhet ndarja e drekës, mbasi fëmijët ushqehen, pastrohen dhe një pjesë e prindërve vinë i marrin që në orën 12. Pjesa tjetër është me fjetje dhe bëhen gati për gjumë. Dhe gjatë kësaj periudhe, një fëmijë nuk ka kohë as të ri pranë tabletit, pranë televizionit. Gjatë gjithë kohës ai është në shërbim të vetes së vetë në pjesën e aktiviteteve. Prandaj dhe unë e them me të madhe që pjesa e çerdhes është shumë më mirë se sa qëndrimi në ambientet e shtëpisë. Kjo është një ditë patjetër e zakonshme në çerdhet tuaja për fëmijët që frekuentojnë, por ku e shihni, çfarë synoni në të ardhmen, çfarë dëshironi ndoshta të realizoni, apo janë ato pjesët më të rëndësishme që ju si drejtuese i shikoni emergjente ose dëshironi t'i realizoni në çerdhet që drejtoni? Unë i shoh gjërat me shumë optimizëm. Synimi ynë është që të rritim cilësinë e shërbimit, të zgjerojmë sa më shumë ambientet, që të rritim akoma më shumë numrin e fëmijëve për të plotësuar nevojat dhe të fëmijëve dhe të prindërve që sot janë në marrëdhënie pune dhe nuk kanë as gjyshe që ku mund t'i lënë fëmijët. Gjithashtu mendoj dhe synoj për kushte sa më të mira bashkëkohore për fëmijët. Dhe shpresojmë patjetër që këto të gjitha të realizohen në të mirë të fëmijëve në radhë parë, patjetër edhe të gjithë atyre edukatorëve të cilët do ta kenë më të lehtë për të kryer punën e tyre. Gjithashtu ne jemi dhe në bashkëbisedim me universitetin që të forcojmë trajnimin e stafit dhe të sjellim më shumë aktivitete edukative dhe sociale në mënyrë që çdo fëmijë të ndjehet i lumtur, i sigurt dhe i vlerësuar në çerdhe. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, sepse nëse krahasojmë fëmijët e brezave të mëparshëm me ata sot kanë ndryshuar, patjetër shumë edhe ndoshta kërkesat janë ndryshe nga sa mund të kenë qenë 10-15 vjet më parë. Duke qenë se ne po mbrim në fund të bisedës sonë në studio në këtë 1 qershor, ditën ndërkombëtare të fëmijëve, cili është mesazhi që dëshironi të përcjellni për gjithë fëmijët, për prindrit, por edhe edukatorët, të cilët kujdesen çdo ditë për rritjen dhe për edukimin e tyre? Në radhë të parë do ju thoja të gjithë prindërve të kenë besim, sepse çerdhja është një hap shumë i rëndësishëm në zhvillimin e fëmijës. Siç e përmenda edhe më lart, fëmijët socializohen, krijojnë atë rutinën, shkëputen nga pjesa e teknologjisë, pra bëhen më të pavarur për veten e tyre. Sigurisht që dashuria e familjes mbetet baza kryesore, por çerdhja i ndihmon shumë që fëmijët të përgatiten mirë për hapat e mëtejshme të jetës dhe të edukimit të tyre. Unë të falenderoj vërtet shumë për gjithçka që ndave në ditën e sotme, për punën, për kushtimin që ju bëni me më të vegjëlit, me ata që ne patjetër si prindër i kemi drita e syve dhe çdo prind që më ndjek e di edhe kupton se sa e rëndësishme është që fëmia të ketë një ambient të sigurt, një ambient të dashur ku kalon ditën dhe prindrit vazhdojnë rutinën e tyre, punën edhe gjithë angazhimet. Faleminderit juve dhe e prita me shumë kënaqësi këtë ftesë. Se thash që të flasësh për fëmijët është gjëja më e bukur, janë qenia më e pafajshme, qenia më e çiltër, qenia më e zgjuar, qenia më e mrekullueshme në botë. Janë e ardhmja e vendit. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, prandaj ne duhet të përcjellim shumë kujdes, dashuri për secilin prej tyre. Unë të falenderoj edhe një herë, të uroj shumë suksese në punën tuaj, në gjithçka që dëshironi të realizoni. Për t'i bërë çerdhet patjetër gjithmonë edhe më të mira, më të këndshme, me më shumë hapësirë për gjithë fëmijët e qytetit, të cilët prindrit duan që fëmijët e tyre t'i frekuentojnë ato. Të uroj një ditë të mbarë në vazhdim. Faleminderit.
Në këtë momente ne shkëputemi miq për të ndjekur një tjetër hapësirë muzikore, vjen kënga Më shumë dashuri dhe rikthehemi së bashku për të vazhduar me minutazhin e mbetur të programit Muzik Plus. Vazhdoni qëndroni në valët e Radio Emanuel.